Mire pati Iliriana, mu më doket që mërgimtar kanë më shumë, bajnë më shumë për Kosovën. E dojnë ma shumë. Me nxis presin vajzat e mia me kanë pushimet edhe me ardhë. As nuk dojnë me shku në Itali, as në Francë, as kërkun në deti, diku në Turki, ato thojnë vetëm Kosovë. Vetëm Kosovën. Po. Është, e dojmë, përgjithësi e dojmë, e dojmë, na mërgata e dojmë Kosovën. Çka të pëlqen në Kosovë kur vjen edhe çka të pengon më së shumti? Ha, u pëlqen ushqimi. A ushqimi po. Se mendova Ushqimi po. unë pëlqen edhe unë pëlqen mbeturina, këto unë pengojnë mbeturinat që ka shumë mbeturina, që E është vërtet. rruga pa pastër. Se unë jetoj në Zvicër, e dini ju Zvicra qysh është vend i pastër, i qetë, e mu më doket shumë krahasim i madh e që ajo më pengon. Edhe mos ti shkon që ajo, i shkon super Kosova. E ke pas sa debatin e mëngjes me Arnesën apo jo? Jo, nuk e kum pas, se unë punoj në paradite, nuk e kum ndjek. Mirë, ka shku flak. Kemi pas nga Mërgata edhe sigurisht unë nga Kosova. Edhe është interesante që ki shku, kështu që nëse do me përcjell, shkon në kanal të jetë në Facebook edhe ishe videot, sepse di që ju intereson ju e Mërgatës. Hm? Faleminderit.